U reklamua si një proces i domosdoshëm që do t'i shkoj deri në fund, së paku me 300 gradat e para në radhët e uniformave blu. Por vettingu në policinë e shtetit prej një viti nuk ekziston. Ai mundi të jap 64 vendime, ndërsa sot askush nuk di të thot se ku është komisioni jashtëm i vlerësimit, cilët janë efektive që nuk kualifikohen dhe si kryet ky proces, që me ligji ka kaluar agjensisë së mbikëqyrjes policore. Më 8 nëntor 2019, afro 4 vite më parë në policinë e shtetit, do të niste me një këmbgulje dhe promovim e fatur të lartë financiare edhe vettingu në radhët e uniformave blu. I pari do të shpallej ndaj efektivit të shërbimit të çështjeve të brëndshme dhe ankesave, i njohur si SHÇBA, Zoti Olton Shehu. Ai u përjashtua aso kohe, ndërsa 4 vite më pas, ky proces i kushtueshëm është dukur si kur të mos kishe ekzistuar. Askush sot nuk di se sa është fatura e vettingut në polici, nuk di përse u ndalua dhe çfarë prodhoi në të vërtetë. Teksa vettingu nga njëra anë vazhdon për sistemin e drejtësisë, për uniformat blu gjithçka do të ndalte më 17 mars të vitit 2022, kur do të shpallej i fundit. Ai i përket efektivit Enton Radovani, po nga radhët e SHÇBA, i cili u konfirmua në detyrë.